Dhomat e specializuara në Hagë kanë liruar sot nga burgu ish nën kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës Nasim Haradinaj. Ndërkohë po sot gjykata e apelit në Hagë uli dënimin për ish-komandantin e UÇK-s Sali Mustafa. Më herët Mustafa ishte dënuar me 26 vjet burg, ndërsa në vendimin e fundit atij u caktua dënim 22 vite burg.